Mezi e kena. Do shtesh në drekë? Tashi. Po ju us po edhe mua tashi përfitoj. Po shtrive. Futula KMD, marr kremin këtyre vajzave, do të bëj masazhe këmbët. Nuk është puna. Ti përkoj si ti fërkova të natë. U zemra ime. Ju mund të kërkoj për gjithë. Si jo. Po më po. Era ata ti. Po më po. Dhe pik le si më bëj. Dhe të mëve. Edhe po që lugë ashtu dhe lugë shtu dhe kur vjeta... Edhe unë e lëpi ata. Edhe unë e lëpi lugë. Unë po, sepse kur e vote filxani im në shpia po kudo, më lë atë shënjën edhe shumë. Në bërë kështu si... Si vesh, ku se këtu s'kemi lugë. Në është a i së druri. Me kam pas përzi për e kafe me gisht, me gisht në vëmë. E se do që kanë piti mishë dhe grupo. Jo, ro... Jo, nga... Sa i poshtu që je. Fëmi i poshtu. Je vigilente gjithë kohë. E, po ti tani me ty qas. Po se unë gopa nga qa unë gopë ti, nga jo ti. Kam dy vjetë ma. Më ka dal nga hundët. Sa më të alashtu. Ma ndimove ti? Ndimova që. Mi se më rënisi ti ndimova të. Qa ndimove ti? Për ti vajte kocë inspektore bashkije. Jo, po punoni? Mirë, bravo, bravo. Kje vetëm, Marianës vetëm aji aparati më ngote. Jo, qa qitë foto, ato të bashkisë e rinë. Po që aji që mbinë mu, po kisha punë dhe birume, që të regjurishtë. Po të foto? Mund të kemi do një shef, mund nga bi fund t'javës, tak. Ja, doli. Që shif? Ku ka shef që t'ma aty? Jo mua! Firmës! Pa unë! Kanë që bindë e e përgjës e bashkisë, kanë ku gjohë në e. Po qa do bindë e kështë shefit ashe? Po jo, mi qa do bindë e kështë shefit. Them, ishte për shaka. Po që qa bëjnë mu gjohë? Më këput. Ore, në mjëpti ato cigaret elektronika. E para një fja pasaula me zhjurë. Qili të marë masët, e kështë do bindë e kështë shefit? Atë brapa e ka. E dyta? Ato mi e flalit. A i që i e makinës është shumë korrekt. Nuk ka shanse që të po. Nja dyre për shpeci, po kishte ftyrën time aty. Edhe u rregullu. Burrë. Po. Edhe e shau pasaj kur iku, po. Një aftë ty ta si kur qa. Unë e zila vetë. Unë e zila vetë. A i thonë të për gjobën, a i të regonë të patendën. Foli, foli. Pasa i fona. A di një dhe makinë? Unë? Po. Di, po nuk japë. Po bërë. Nuk japë. Kam nerva. A një 6 vjetë. 7 vjetë. Mahina tek nerva, tek stresin, tek nerva, tek të në gjona. Jo, mua më duke si ku në shtonë. Jo, jo. Kur robë i hipë në shtonë. Vaj për qatë ditë. Vaj për qatë ditë. Në përshemë, kërëm i mërzit, direkt hipë makinë e dale bëj gjiro. Tek stresin. Mërzinë. Tirana ka trafik. Pa jo, s'pa fa me dalë në trafik. Pa dhe në trafik që janë, muzika aty. Po haqë unë asë, kasë. Jo, se shpune haqë gjive, të do, dhe s'kemi nerva. Ore, diti sa, unë jam, sa më e madhe se ty, sa jam unë. Nisi atë të lapër. Tre herë më e madhe. Tre herë më e madhe. Ti e ke bo jetën ti me tre herë. Dy herë e pak. Jo, mërë, ajo ka bo jetën e saj një herë. Po po ta logaritës me vite. Po jetën ti ka ka po tre. Ua, vla, ta me nojë. Dhe pra, pra ndaj du t'i ke unë që këtej. Që këtej nga? Nga ferma po nga kjo botë? Nga ferma, ma nga kjo botë. O, nga kjo botë kur t'na bi një rava. Ama në zotë. Te the 94 do të mbushësh. Ja, 91 jo. Më shumë. Ti me këto vitalitet do vesh 105-106 do thuash aman o zot më mirë se. Po ti le të bëjmë realist. A si shtulli? Realist 91. Po. Po ti je me 106-180. Unë do kaloj 106. Do kaloj 100. Unë them 98 Mariana. 94 i tashu. Si? 98 them. Ti do kalosh 100, më ja të them unë ty këtu. Unë ta them. Kur të kalosh ti 100 minus 20 do jem unë te 80-ta. Unë dhe jem 80 vjeqë, të dhe mu më i Marianas, 20 vjetë kemi në diferentë. Si pas kemi 20 vjetë në mi? 20 fiks më i kemi. Unë jam 22, ti e 63. Unë bëjt 23 në korikë. Unë jam 81, ti e 61. 20, pritashi.
Tani kur të jem, unë 80, unë të jem 60. 60. Po, do jemi të dy plaka. Sa që? Do vite të Mariana. Shumë me nga do jemi dy plaka. Tani ta bush më ndjek. Plak Mariana, jo, Mariana, jo, pa unë. Se plaka jo? Jute. Po të gjohë. Jo, jo, tha... Së në gjohë gjohë. Po të vesh ti 80, unë të jem 60, do jemi të dyja plaka. Do më thënë ti e plaka. Jo, po jo, tani ti ajo, që po jo, po jo, po jo, është ajo që këndon ti. Nga saltro, i thonë që do... Kuptën, një saltro ti me... Po unë e kisha që kur të vej, unë 80, do jetë kjo 100, do i vete për 100 vjetor, unë 80 me shkop. Mariana, për më kujtim të fair, çfarë? Të rrit me katër shkopin. Unë do kem duar protezën e 5. Mariana do jetë nga ato me rrotat. Me papaç? Jo, ajo me rrota. Me papaç. Me ata bio, me ata papaç të shtëpisë, janë sa papaç të shtëpisë. Po jeti me një rrota. Po i rrotat ajo, po i dha rrota do modifikoj motorin të vetë me marsh. Do të jesh nga nesër në banjë. Ja, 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 baterica po ka nja dy rrota, që është kështu. Jo, largë jo. Tashi, se dim ne sa do i po Albano sa do jetë? Edhe ky gjatë do vej. Sa do jetë atëre ky? Po shkosh 91. Minus 25 e ke këto. Ky është 5 vjeç më i vogël se mua. Po shkosh 91. Aha. Do takohemi prapë, do them edhe sa vite jetë ti atje. Nga forma që ke, po 91 e ke të sigurt ti. Po shkosh do takohemi. Ajo njerëz. Pastaj do të shtoj edhe ca duket pa në atë moment. I vjen ajo 3-4 vjet. Po ti sa thotë? Për ty, menaxhi do të kërkoj 101, 102. Jam me 101. Ke 91, ke 9. E di sa dua unë? Sa do? Te the, kapër vjetë. Jo, mëj se janë bërë shumë të rrë. Kur qëkosht të rrë, ta shofësht të. Janë shtuar i disa mirë. Kur qëkosht të rrë, thush. Ga te vjetë vjetë që janë të rrë të tani. Bojme, bojme, 95 e nuk i gjithë të mundë që. Bajnë shumë mirë. Në i bleni me lekë. E, bëja. Ta shishë. Aska la majtë së avari. Me punrat e tyre, por kokë e ngropë. Në zoti ma, kokë e ngropë. Wow, gëtë bëllë lavatriqë. Për këtë një analizë. Po qa me këtë konë që lavatriqë është të bëhen sot është të merë. Njerë vete njerë ikër. Po pra. Sa pjera pas kanë mbetë më? A që më kishtë? Po, po, kishtë. Ja, më një pja shtesa. Me adhë dite a shkretë, nga kërë fermerë është ko pastor lumin, kokë në bërqetin e tyre. Më më gjerë, a kemi thënë e të bëjnë qatë duan. Pa është kërë fermerë është duhet bëja si punë, vla. Drejta, ma ja. Pa, bëjnë, pa, ti e ke. E ndjenë. E ndjenë, e bëjnë, edhe unë, ne thamë gjithë dje, do të bëjmë nesër, se dhe unë dje se bëja do të punë me qili që ishim. Do të bëjmë nesër, tam. Pa, shme, që në thash, okej. Një më të mirë, pa, i të për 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 Si që ishe riciklimi, edhe kjo, aty aty janë. Aty ta iqë këtu, që ta iqë kështë të më. Që fjenja është kjo? Janë dashu shekuj të dëshikoj. Ta di shti që pëson kjo zëmë, ta tregojun me gita. Tararirë, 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 tararirë,